Sot kemi sjellur 100 pagull shimore për familjet e policës të rënë krye detyrës. Është një detyrë e gjithë dhe ne që të gjeni pranë këtyre familjeve, jo vetëm këto momente, por gjithmonë. Është një kontribut që është mbledhur nga donator të ndryshëm dhe ne mendoj që me këto kontribut, si edhe sa do pak u lehtësojmë në këto momente të vështira, është detyrë e gjithë e jona dhe mendoj që këtu situata më të nevojshme nga të gjithë stresat janë nga të gjithë familjet tjera. Një falënderim të posaçëm për fondacionin Mirësia, duke qenë se është një mendim shumë simbolik në fakt për të ofruar pak ndihmash për familjet e policëve të rënë në krye të detyrës, një shtresë shoqërisë e cila kërkon vëmendjen tonë të vazhdueshme. Do të përfitoj nga rasti të jap edhe një falënderim për të gjithë efektivët e policisë, sidomos ata që janë në rrugë ditë natë për të ruajtur dhe për të përmbajtur të gjitha masat e sigurisë, të cilat nuk janë për të vështirësuar qytetarët, po janë pikërisht për të mbrojtur qytetarët. Dua të jap gjithashtu një falënderim të posaçëm për zotin Krishnik Tërnova, i cili bëri të mundur në fakt gjithë koordinimin e këtij donacioni. Është shumë e rëndësishme që ne të kemi mundësi të japim kontributin ton me aq sa ne mundemi dhe me aq sa na takon në ndihmë të atyre që sot kanë më shumë nevojë. Unë ju falenderoj edhe në emër të drejtorit të përgjithshëm policisë së shtetit për ndihmën që po jepni familjeve të punojësve të rënë në krye të detyrës. Dhe kjo është një mendim dhe një bashkëpunim shumë i mirë midis nesh dhe tregon që pavarësisht që ata nuk jetojnë më, familjet e tyre, policia e shtetit asnjëherë nuk i ka harruar. Ne jemi krah tyre, jemi afër atyre për t'ua bërë sa më të lehtë dhimbjen dhe sa më të lehtë jetën e tyre.